rëndullimin e ulërimave tuaja, i hapëm dosjet. Dhe që nuk digjon njëri u shkret. Dosjet janë hapur. Janë hapur që në 2015. Ka vetëm një kategori dosjesh të pa hapura. Që janë dosje figura të rëndësishme të shtetit, e thot autoriteti, të pajisur me certifikatën e pasërtisë figurës, që në fakt rezultojnë në dokumentet e sigurimit të shtetit. Dhe kërkoj një adresim dhe reagim të menjëhershëm. Për këtë kemi ardhur. Ne kemi ardhur të hapim dosjet këtu. Dosjet janë hapur. Që në 2015. Që në 2015 çdo i ta shpjegoj unë për çfarë, se ti e di shumë mirë për çfarë. Shtetasin IM me të cilin jeni futur bashk në rubla qorba. Dëshiron të dishti kush është? Se mbase nuk është e i, për mbase dhe është e i, apo? A, të shkojmë në gjykatë të lartë. Po pse të shkojmë në gjykatë të lartë, kur fare mirë, heqim këtë nenin dhe qirojmë të gjithë. Dhe Partinë e Lirisë e shohim të gjithë me lehtësim shpirtëror nëse shtetasi IM nuk është e i për cilin gojëve të liga dhe mendjet mbrapshta u shkon mendja. Pse mos ta hapim? Si thua ti për shumë? Ha? Si thua? Ndërkohë që ka që në 2015 që të gjithë, pa përjashtim të gjithë, viktimat e persekutimit komunist, kanë të drejtën të shkojnë, të bëjnë kërkesën dhe të marrin dosjen e tyre. Po edhe aty ka një kufizim që e heqim sot me propozim të bërë jo nga ne për të deklasifikuar të shtruquatur sekrete shtetërore të kohës komunizmit. Kështu që pse nuk vjen këtu Partia e Lirisë edhe Liria e partisë që të votojnë? Pse? Për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse është pikërisht ajo parti bashkë me atë parti që nuk e ka ndashur kur hapjen e dosjeve, që nuk e ka ndashur kur hedhjen dritë mbi të gjitha hijet, sepse ka ndashur që hijet vazhdojnë vinë vërdallë. Dhe sa më shumë hijet vazhdojnë vinë vërdallë, aq më shumë mund të ulërihet kundër hijeve. Madje mund të arrihet deri në pikën që hijet ti kesh me vete dhe të ulërish kundër tyre. Dhe kështu, fal komunizmit, lulëzon gjithë për prej 32 vjetësh një shkollë oratorie që patëm rastin edhe sot ta shohim. Dalin këtu njerëz që kanë lidhje edhe flasin sikur ju ka rënë mbi kokë gjithë persekutimi komunist. Në vitin 2022. Këtë seancë me këto fjalime e dini ju se kush do ta shironte më shumë nga të gjithë. Sekretari i parë i partisë së sekretarit tjetër që mori partinë tjetër edhe që sot është non grata. A i dhe shion dhe më shumë nga gjithë dhe thoshte, njip që mbesa akoma me punë të mija mereni. Komunizmi ka vdek, po i lamëroj që t'jemi qartë, ka vdekur, nuk ka shumë kohë që ka vdekur. Por ajo që vazhdon jeton, është pjela e ligë e komunistit antikomunist. Si frym edhe si qasje. Që të rolis gjithë dynjan, jo po lustracioni, jo po viktimat, jo po gjelatët, jo po gjahilët, jo po barbarët, ndërkohë që këtu është shumë e thjeshtë. Hiqet një pengesë, dhe të gjithë këtyre personaliteteve shtetërore, si që quhet figura të rëndësishme të shtetit, thot autoriteti, ju hapen dosjet, të cilat
Janë mbajtur mbyllur me një certifikat pasërtie në kohën e shikut. Dhe shiku, e dini shumë mirë se për cilin shik flas, i ka ndarë punët. I ka mbuluar ata që i duheshin për të krijuar gjithë këtë vorbull që ne vazhdojmë sot akoma të rëndisemi u hapën, su hapën, u bën, su bën. Prandaj, është shumë e thjeshtë. Ne këtu, që të kujtojmë pse e kemi ardhur këtu, ne këtu në këtë proces, na solli shtetasi i më. Doli një i më, u mbush dynjaja me fjalë, u pa që nuk merri dot vesh kush është ky i më, a është i mëja që u shkon mendja atyre që u shkon për keq, apo është ndonjë i më tjetër, dhe shumë thjesht u zbulua, apo u kuptua, apo u mor vesh, apo u kujtua që ka i pengesë për shtetasin i më. Të hapet gjithë kjo kategori dosjesh, edhe të letësohen gjithë. Edhe ku ta gjejmë që të marim një përgjigje letësuese dhe jo akoma më rënduese, dhe larkë shofë të mësojmë që shtetasin i më e pas kemi pas 30 vjetë, jo vërdalë, po 30 vjetë mere e njite ku ka pas vënd në gjithë piramidën shtetërore, ullat. Vëre. Sekretar shteti, ullu. Ministër, ullu. Zëvënd së kryeministër, ullu. Kryeministër, ullu. Kryetar kuvëndi, ullu. Ka ngellë një vënd tjetë president, shko. Larkë qoftë tjetë aji. Larkë qoftë tjetë aji. Larkë qoftë tjetë aji. Kështu që shumë e thjeshtë, kote komplikojmë. Dhe kjo është një tjetër arsye për ta parë shumë qartë se kush është kush në këtë teatr të madh, sepse e para, non grata, bashkë me krahun radikal anti-juridik, se ti e krahu juridik, krahu radikal anti-juridik, nuk është tusa. Të gjithë janë, kanë marë aratin, se sa të gjojnë fjallën hapje dosjesh, nuk e kanë të mundur të përbalojnë fare. Dhe kanë arsye, kanë shumë arsye. Dhe e dyta, si mund t'i thuhet shqiptarve, luftojmë për dinjitet. Kur vetë, i shmangesh një ballafaqimi shumë të thjeshtë me të vërtetën, cila do qoftë ajo, një njeri dinjitos dhe një luftar për dinjitet dhe një kreshnik që i thot gjithë shqiptarve bashkoni me mua për dinjitet, minimumi nëse ka respekt për fjallën dinjitet, thot me një herë ta marrin vesh se ky që unë kam në krah është me dinjitet apo është pa dinjitet. Jo, me vrapë, rrezik është me shtetasin i më tani. Në qofë se është ai që thonë gojë deliga, unë shpresoj që jo. Ndërsa kjo pastaj e sekreteve shtetërore, kjo është një çmenduri tjetër, kështu që edhe kjo merr fund tani, s'ka sekrete fare shtetërore, të asaj kohe, do të amash, do të hapësh, merë hapësh, shife, ledzohe, s'ka si problem. Dhe aqë më mirë akoma që vje dhe një kufizim me ligjë për tituj, dekorata, deklarata, mirënjohje, certifikata, sepse kanë ndodhur gjëra të pahishme dhe edhe të pa nevojshme, për cila dhe unë personalisht kam marrë kosto, se shlidhe ka mund që të bëhet XY-i, qytetarë në deri Befas, në një zona për një tjetër, por ja që tek ne ka rënë me drejtë. Kështu që vjet dhe kjo,
edhe kryetarët e bashkive, edhe këshilltarët, edhe prefektët dhe gjithë ata që marrin përsipër të japin titull dekorata, të përmbahen edhe të shikojnë që edhe emrat e institucioneve, shkollave etj. Etj. Aq më mirë. Çka ka këtu tani për mos votuar? Ka vetëm një gjë. Është e njëjta gjë që ka qenë 32 vjet. Është e njëjta gjë që e kam dëgjuar me veshët e mi tek tribuna e stadiumit në 15 janar, kur unë flisja dhe në ngrata i ardhshëm thoshte thuajt me lëndosje, thuajt me lëndosje. Se që shkrive ka, për mua e ishte abstrakt e farë në të kohë. Kështu që sa më shumë ulërini për kundër komunizmit, aq më shumë jeni të përzier me komunizmin. Ose të përzier me pjellat e ti antikomuniste. Ti o erdë nuk ke lidhje me komunizmin, po ti ke një lidhje fatkeqe me një pjell të komunizmit që është një komunist antikomunist. Dhe prandaj ti ulëret më shumë se çdo të ulërisje si kur atë lidhje fatkeqet mos e kishe. Kështu mendoj unë. Po me këtë rast lutem mos ikë pak të pa e votuar këto. Mos ikë pa e votuar se po hike pa e votuar, pastaj i bie që nuk ke më asti asnjë lloj digniteti në raport me veten. Dhe të gjithë digniteti ja ke dorëzuar komunistit antikomunistit.